Edhe në atë kohë, shi çar, çar, çar kriminelash kanë jetu, vëllezër. E thoni pjesë, dvej prapa i se ka qenë, dvej për të që se di, që s'ke jetu aty. Një njeri ka marrë një shishe qumësht, e dini, kanë qenë ca shishe qelqi të vogla. E ka marrë e ka çu kalamajve. Ishte roje natë aty. S'kishte maja lopa aty. Ishte fillimi i ndërtimit këtij sistemi famkeq. Edhe të nesërmen, thot, ku është ajo shishe qumësht, pyet përgjegjësi. Thot, me thonë drejtën, thot, pak ishte ajo unë ja çova fëmijëve. Keni parasysh 12 orë natën roje për jashtë. E, i mi gram qumësht, një litër. Tha, po, po këtu ta majshe, tha, po, s'kishe ku me e lonë, tha, këtu më, po derit, tha, t'i jepshe, tha, veçëm fëmijëve të tuj, tha, jo. Derit t'ja jepshe. Pra deri kishte drejt me pi qumësht, e ca shokë se dalin, dhe e favorizojnë atë armik.